Pra deri aty po thoi që dhe në media po thoi që këtë gjë do ta vendosi Durrësi. Jo pas e vendosi Durrësi. Okay. Dhe unë vazhdoj të këmbulqim. Në Shqipëri nuk ka asnjë organizatë kriminale më të fortë se kryeministri i Shqipërisë. Kryeministri i Shqipërisë sot nuk është njeriu. Nuk është njeriu. Pra, nuk janë organizata kriminale që përdorin kryeministrin. Mund është të kundërta. A vazhdon kryeministri të jetë më i fortë se organizata kriminale? Në qoftë se kryeministri ka vullnet dhe të çon renejan te dera shtëpisë, nuk ka organizatë që reziston atij. Shqipëria është vend i vogël. Ne nuk kemi kartele si Meksika, as si Kolumbia, as si Ekuadori, ku aty bëhet luftë midis karteleve dhe shtetit. Ne nuk kemi në atë. Ktu ne kemi një natyrë tjetër të krimit organizuar. Dhe krimi organizuar në këtë vend është akoma jo se s'ka fuqi monetare, nuk ka burime njerëzore, por akoma sot krimi organizuar e ka frikë shtetin, më tepër mundohet ta korruptoj, të ta mbaj mirë me të, të investoj në fshata zgjedhore, të kërcënoj në një zyrtar të ulët deri diku po pa vajtur lart sepse e din fare mirë po mor vendimet e lart se çfarë ndodh. Shiko, vetëm efekti që e jasaj videos në fshat që realizoi kryeministri Rama në atë kohë me Vis Martine, që s'kishte folur kur. Me Edi Rama nuk është marrë kur, është ky stili Berishës dhe Imetës. Rama nuk është marrë ndonjëherë me personazhet botës krimit. Por atë radh, ai detyrua, pse u detyrua e di, por vetëm ai fakt që i tha ne dim targën e asaj makinës. E di cili ishte efekti për atë, për policinë e shtetit, që po ta shifni atë makinën qarkullim, ata të thynë mes. Ky është kryeministri i Shqipërisë. Pra, nëse kryeministri i Shqipërisë ka vullnet politik, dhe vendos ta luftoj krimin organizuar pa kompromis ose çdo lloj organizate që qarkullon në vend, ata nuk do të gjejnë derman në këtë situatë që jemi sot. Nuk e di më tej çfarë mund të ndodhi. Okay. Tani në këto kushte që po shpjegon, çfarë i mbetet Prodhës për të ndryshuar? Edhe një fjalë që duhet ta rë. Pra, që të kaloj vetë pjesa e Prodhës. Pra, kemi një gjë të qartë. Kryeministën e vendit nuk e vendos krimi organizuar. Të timi të qartë. Kryeministri ndryshe nga çdo opozita. Nuk e vendos krimi organizuar. Krimi organizuar ishte interesuar dhe për procesin, nuk e vendos ai drejtorit, por ai ishte interesuar kush do vendoset. Sepse thash është ekskluziviteti kryeministit. Kryeministri është më i fuqishëm në këto momente, se Shqipëria nuk ka kartele, ka thjesht organizata. Por të cilat i duhen politikës dhe pushtetit sa më tepër në fushatën elektorale. Pastaj në pjesën tjetër, nëse i merret vendimi, nuk ka njëri që do t'i rezistojnë, në prandaj vazhdoj të këngull. Mirë, ne gjithsesi flasim për një situatë që zgjedhjet janë përpara, gjithsesi dhe ky drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit vjen në një kohë.